Muzeja Kulturë Artistike Bajram Shabani nga Kumanova. Në programin e tyre e kanë bënë Asanagës, pastaj pritja misit. Vajzat e këndojnë, por edhe e shajnë. Misit i tregon vështirësi për marrjen e dorës nusës, kurse vajzat prezentojnë peshqeshe të dërguara nga nusja dhe adin e përkënd, për vjehrën dhe për vjehrën. Thank you.
Manovës,